Pa diskutonim do një dit. Kush do ishte keq? Nojzi do vitë në larë. Kush do në larë? Ja po, femrat spreken me peshkujt bani që të doni. Nuk ka problem, nuk ka problem. Na shiti ola live, nuk ka problem. Vazhdojmë qik me Andi Labutin që atë do nëzirin për që... Së mështë nëse ka vesh për pardesin e zezë. Mirë mëgjesi, mirë mëgjesi. Ja, që në shëndesh. Mirë mëgjesi. O djallë, si me ndoni jo, kush duhet të mbaj përgjësi për rendin, për ato që ndodhen? Ta shi, unë me ndoj që faj kryesor mund të ishte edhe i zyshave që shkon quni me shkollë në thik, me loj-loj sendesh të tila do me thënë, brenda qantës edhe zysha se merë vesh. Me ndoj, siguria në shkolla duhet të jetë qik më e lartë, jo të shkojnë me loj-loj armë vrasje, shtë të bëjnë vrasje edhe mos të meret vesh, do me thëmë. E kuptoj, po mësusit jam mësus, apo gardian, apo gjandar, si i bje, sepse të mija të do bëjnë mësim dhënja. Sidomos në shkollat nënvjeçare dhe në gjimnaze, që fëmija se di ende kush është mirë, çfarë ka qëllim në jetë, mendoj që zyshat normal që duhet të kenë një sy më tepër, një ta kenë mendjen, çfarë bën ky xhëndësim, ku e ka mendjen, a vjen në shkollë për të mësuar, a vjen për sherr. Kam një pyetje. Si u ndjet ju ku morët vesh lajmin atij djalë 14 vjeçar që ndroi jetë? Tani mua më erdhi shumë keq, të them drejtën, se unë atë moment që e mora vesh, kisha dalë, edhe rastisi që ky shoku im që kisha dalë e njifte. Edhe kur e mori vesh lajmin, ai sikur vdiq për vete, i u mërzit shumë, nuk. Edhe sa më shumë shof kështu atë, edhe unë mund ta kisha takuar ndonjë ditë kështu andej këtej, po më erdhi me të vërtet shumë keq. Po mirë, rendi vet nuk duhet të mbaj përgjegjësi? Normal që edhe rendi duhet të mbaj përgjegjësi. Tan mua më than nga ata shok që folja që ambulanca erdhi me vonesë. Edhe kjo s'është hera parë që ambulanca erdhi me vonesë, sa kur vdiq. Përgjegjësin vet edhe kjo. Po pra. Unë ju falenderoj shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ha ditur. Andi, se ti je afër vendit të ngjarjes, po. Po. Është kështu një ironi makabër që te dera ambulancës dhe te dera prokurorisë, në një trekëndësh ku ka ambulancë, prokurori, shkollë, në atë vend ku në letër fëmia do duhet ishte në vendin më të sigurt në Tiranë, aty është më i pasigurt. Tamam. Përshtirë fare, po. Kjo është pjesë e lezetit të tjetuarit në Shqipëri, kështu që mos ta marrim me një disfatizëm të vogël. Vazhdojmë me mesazhe të tjera, miq të dashur. Mirëmëngjesi. Kur një familje nuk shkon mirë, faji kryesor bie mbi krye familjarin. Është disa ta herë që e përmend këtë frikë. Kemi frikë të shkojmë në Shqipëri, nuk na zgjumi derisa futen në shtëpi e gjithë familja që kemi në Shkodër. Erën, është erën shumë. Ndërkohë, miq të dashur, do vazhdojmë me të tjera mesazhe, me të tjera telefonata dhe me të tjera informacione. Po, unë kam YouTube-in në fakt. Kishte kërcit edhe raketa ndaj. Po, do ndalim te raketat vetëm për pak, por meqense po flasim për vrasjen e 14 vjeçarit dhe YouTube-i flet pikërisht për këtë ngjarje, po ndalem fillimisht tek YouTube-i. Trishtim dhe zi në shkollën Fanoli, nxënësit me lule dhe qirinj për Martinin. Tronditje dhe trishtim i thellë ka përfshirë gjyshër, prindër dhe nxënës të shkollës Fanoli. Një ditë pas ngjarjes së rëndë ku mbeti vrarë me thik Martin Cani nga një bashkëmoshatar i tij. Të përlotur nga kjo ngjarje, ata kanë treguar se janë të shokuar teksa ngren pikpyetje për sigurinë në institucionet arsimore. Nga nxënës të shkollës Fanoli, Martini njihej si djalë i qetë dhe jo problematik. Me lule në duar dhe foto bardhëzi të 14 vjeçarit për të treguar dhimbje që la pasi ikja nga ky botë, miqtë e tij ndezën qirim pranë shkollës. Punonjësi social i shohin këtë ngjarje si kanë bën alarmi pasi janë të përsëritur. Vetëm përgjatë këtij viti 4 adoleshentë kanë humbur jetën si pasojë e konflikteve të ngjashme. Vrasja e 14 vjeçarit ka tronditur mbar opinionin publik, teksa nxjerr në pa domosdoshmërinë e marrjes së masave të shtuara për sigurinë e nxënësve në institucionet arsimore. Flavio. Andi Labuti është sërish me ne. Po. Gati. Zotri, si pas mundjes tuaj, kush mendon se duhet të mbaj përgjësi për rendin? Mos me qenë Shqipëri, Ministrë e Arsimit kështë e bërë dërheqen. Jemi në Shqipëri dhe këtu kushtë e mnohet për Edi Ramës nuk e gjegja, nuk i hi në ferë në kam.
Dakor, përgjithsi, kush duhet të mbaj, pra? Kush duhet të mbaj? Shkolla, familja. Se gjitha jo fik, që e të telizojë nështë a kanë zmadhue. Të shkoj e fmija me gjitha të fik në qanë, nuk e menoj. Se bëhet kun në batë, vetëm Shqipëri. Si e pritët ju lajmi në 14 veçarë që... Të thash, lotët më kanë shku kër e kam një gjuhë. As nuk e njof, as nuk e di se kush ashtë. Vetëm nga ngjarja, nga mosha, e pa neshen e futbolin më ramë. Edhe të hujtë, më kanë zi për ata se ka qenë përgatitje për futbolistë. Sot është në tokët. Po në parlament, si ndodhi, u kërku që të mbajtë? Parlament e kanë gnaqër. Shohet deputeti, me të thënë një rrugtarë, majmë një minutë zi, një minutë nërpritet puna, me që një rrugtarë, rrugaqë, rrugë. Shohet deputeti, atë të thotë, majmë një minutë zi, dhe shohet këtaja parlamentit e pa pikturti. Ja, dhe mshuria se si është, vetëm shifën parlament, ke ata si kimi zgjellë. Ske për pa hare. Unë ju falenderoj. Ndërkohë më shkruan një nga juristët më të njohur në vendin tonë, miq të dashur, dhe vlen edhe për Andin kjo, sepse vazhdon të mos jetë si informacion shumë i përhapur dhe kam dëgjuar edhe ca komente në fakt në rrjetet sociale, ose do ja hedhim me kaq, ose do ja hedhim me aq se është i mitur. Në fakt, miq të dashur, Gjykata e lartë, gjatë korrikut, ka dhënë një vendim unifikues. Vendim unifikues do të thotë që do të merret si ligj për të gjithë gjykatat e tjera. Dhe tashmë me shumë vëmendje këtu. Edhe për familjet, edhe për avokatët, edhe për të gjithë ata që kujtojnë se do ja hedhin me që janë fëmijë. Tashmë të miturve që kryejnë vepra të rënda penale, për cilët ligji nuk parashikon gjykimin e shkurtuar dhe nëse më parë minorenët përfitonin nga gjykimi i shkurtuar edhe për vepra të rënda, tashmë nuk ka më një përfitim, nuk ka më një ulje të gjykimit me 1/3. Pra, edhe minorenët më të mirë, edhe prindrit e tyre duhet ta dinë se tani nëse nuk e dinë se çfarë fëmijë kanë, është kohë që bëjmë këtë diskutim, por ajo që duhet theksuar është që nuk ka më gjykim të shkurtuar. Nuk ka më ulje dënimi me 1/3, edhe për avokatët që ndoshta e kanë harruar ose nuk ju ka shpëtuar se në korrik, mund të kenë qenë në plazh ola. Po, dhe kjo në fakt ky është lajmi më i mirë që kam dëgjuar deri më sot. Flavio, vlen që të ndërgjegjësohen dhe të sensibilizohen të gjitha ata si ai 14 vjeçar që pa u dredhur dora fare shkoi dhe i mori jetën një 14 vjeçari tjetër. Dënimi është i njëjtë për të gjithë. Ende nuk është e konfirmuar, por dim nga disa burime që nuk ka shfaqur shenja pendese deri në këto momente. Si mundet Flavio kur ti vazhdon të poston foton në rrjetet sociale të armës së ftohtë me të cilën vrave bashkëmoshatarin tënd? Nuk e di, është e frikshme. Një mesazh na thotë të mbyllë shkollat private, në asnjë vend nuk ka kaq shumë shkolla private, ato investojnë që të degradojë arsimin publik në mënyrë indirekte në sinkron me krimin organizuar dhe patronazhistët ku viktima janë fëmijët tanë. Tani që këtu ka e qikë më shumë se ç'duhet shkolla private... Kjo është dhe vërtet. E pasakt nuk është, le të themi, me që i kemi qenë flërat e fjalëve. Ndërkohë, miqtë dashur, mirëmëngjes, Flavio dhe Ola, më vjen keq që drejtoni emisionin, por ky që drejton shtetin bashkë me ata hajdut dhe i moralet nuk pyesin për popullin. Ashtu duan. Të shuhemi dhe Zoti veproft këtyre zullumqarve. Ka një Zot për popullin, mos të kenë merak. E di, po. Ka sa që veprojnë më shpejt. Kështu që duhet pasur parasysh edhe kjo punë. Ndërkohë, miqtë dashur, do na duhet të vazhdojmë me telefonatën në regjë. Do kemi në një në linja, po harrojmë ne ti, përfshin. Se harrojmë çik. Ndoj njërë, për shiko, sa është edhe mëngjes. E vërtet është mëngjes. Sa të zgjohet, alo, mëngjes. Mirë mëngjes. Sa mëngjes, ka vjo. Përshëndetje. Që përshëndes. Qithashtu? Që gjithë njërë, ju të milioni shumë drejtë, po. Kjo përshë, kjo përshë, kjo përshë, ishe po nga se du... E dhe njërë të dëmë? Kjo që e si një sanë kush ma përgjithi për popullin, në kjallë kjo dihet, më dhe zëtë një, ta duhet të atësej për një një qeveritarë dhe kryministri, por gjithësësi, përgjithësia atë e ty, po të përpajin, po të përpajin koga që. Nuk kam përpajin koga që, përgjithësia ngele të ato që e votojnë.
për ato simpatizantë që shkojnë e bëjnë të dëgjën të barë. Unë jam një pensionist. Po? Edhe ai nuk e do të dëgjën. Në pensionistave ja u kanë rrujt aqe, e ne na i bjen këtë formatia më të dopta. Pra, dhe me në zhuk në përmjet i larkjeve të më të dopta, më dhe që me në animu, që të jetojmë sa ma gjatë, formatin që i thotë, jo, kjo nuk rrimë përshohet. Unë habitëm me pensionistat që i ehte kje që era, po të prapë rama që rama. Tri dihët në Kipria, që e po në jetë i larkje sa ma të dopta, unë sa dhe një vjesë jam, me të larkje dopta, atë të dopta, ma po të me dekë. Ku njeriu nuk ai dofta as i herë, shteti duhet të ndihmoj pensionistin. Po s'ma përgjësi kë më do të një kur po bëj këtë thonë. Ky është një e njeriu i pri hajavjes. Po ti do të shkoj për fundimin e ti, a vetëm Zoti da se ti atë njerëz që budall që turën mbrapa. Ti mos më ka përgjësi kë kur ja ha uj ku delet i çara ti çabanit më. Çabani më përgjësi ti të sasav më. Po kjo dihet ofta jo. Po të kemi që bëjmë dëtyra jonash, edhe ju e që televizor ju falënderoj shumë, i vetëm të drejten, ma po nuk ashtë puna të me folë prinati, asë për pështen, asë për pelen, asë për kërgan, po këtu ashtë puna me jetu mërë ki popullë mërë vërë. Këtë dhjet e drejten, gjithë botën, nuk duhen, nuk duhen, njëri vetëm dhe, po të bramën, po këtë duhet shuk, ma po këtë asë me e poa, asë me familje, asë në rrugë, asë në parlament, asë nuk i përkëta dhe të kërkujmë, mërë për shashtë të mërë për socialisë, asë 75 vetë, po të unë mërëm, atë e mërë për këri e një që nuk delë me muajtë për gjithësi, mërë, që nuk delë me i thanë që këj budjetë pa 5 rrëve për gjenisët, dhe më në rrejtë me i shimë një lekë, mërë. Si mërë popullë këtu, si mërë pensionistë këtu, kemi njëtë mishë në pensionistë të tritë, na i kanë jekun gjithë kalamaj e sa më si këtë fria. Si mërë mund të sa mund të një asë një në këtë. Si mërë së socialista, apo këto pensionista, se cilët janë socialista, dakord me ideja, po të posën të dënojnë gjesin, se dakord se ka socialista, se kanë binje, se kanë binje në unë, e nuk ka tërkur që këtë duhet, por ama unë edhe si demokrat, e kam kritiku, sa liberi që në përden. Sigurisht. Kja nuk shkon, juve jeni gazetarë shumë një, vazhdoni, vazhdoni një kështu të sensibilizoni njëzit, atëherë kush dojnë me marveshje, marrin kush po. Më dojnë, ka kena me i banë, kemi që i bajnë, veç kësho Shqipëria ka shku ma zama kesh ma 34 vjetë, unë të kam besu se të shkujem këtë gjenje. E vëtë, edhe shkon. Dakor, të përshëndesim zotërim, Tito, i thajnë verit, ti si sekretari parë, do mbash sigurimin e shtetit dhe ta kontrolosh ti. Ndërsa ky, Rama, dhe më thonë, ka në varësi direkte krimin organizuar përveç shikut, ministrinë e rendit, drejtësinë dhe gjithçka. Por edhe këto institucione kanë frikë nga krimi i organizuar. Po është më jaft për të përballuar kaq shumë. Po, është më organizuar. Edhe ka shumë përgjegjësi mbi vete, është më jaft patjetër. Pra organizoni njerëz, organizoni. Ndërkohë Ola do na qerasësh me një lajm duket. Do flas pak për arsyetimin e Ukrainës për shfrytëzimin e raketave, ha më thuaj. Andit ka ankthe Andi. Ka ankthe Andi, po. Po, po. Okej. Çakalli. Por to gocat i ka intervistuar tjetër duket mua. Jo, janë të tjera. Për atë që ka ndodhur apo për këto gjëra që po ndodhin, kush duhet të mbajë përgjegjësi për rendin? Tani unë personalisht mendoj që edhe oficeri i shkollës ka të bëjë për këtë, se duhet të ishte me vigjilente, sepse të shkolla ime, oficera, do me thënë, ne kemi kudo dhe ja shkollës, është gjithmonë ajo që na mbronë dhe na vëzhgonë, është të shkolla Martinit, ka ndodhe dhe prashë, shumë prashë shkollës edhe duhet ishte oficeri aty. Po, si tha oficera, se oficera tha që ka ndodhur ja shkollës, pra e largoj larg vetës ajo. Po, si shashtë dhe të shkolla ime, oficeri është gjithmonë dhe ja shkollës, edhe kur ndodh diçka, një shera, apo ku di unë, është gjithmonë oficeri aty. Ndërsa të shkolla Martinit, oficera duhet ishte ja shkollës. Si unë djetë ju kur morët dhe shumbin e Martinit? Me thënë drejtë, u mërzita shumë, edhe pse nuk është se e kisha shumë shok, ishte një janë nga të tjerë, edhe me vërtet u mërzita shumë se ishte dhe i vogël, 14 vjeç, edhe kishte gjithë jetën përpara, edhe... Po juve? Edhe unë, si Marina, nuk është se njitha personalisht, do me thënë, po ishte shumë... Më të duke të kemi një problem me audion? Nuk e kemi audion, por unë po vijoj me lajmin. Me qëra fjale, me gjatë të vazhdojmë në ullë. Me qëtësiti, sepse po merrem unë pak me arsyetimin e Ukrainës për shfrytëzimin e raketave amerikane të dashurmish. E, me që thanë këta?
Ukraina do të argumentojë se përdorimi raketave të furnizuara nga SBA-ja lidhet me Kurskun, thonë. Me Kurskun. Analist ushtarak dhe i sigurisë Michael Clark ka analizuar zhvillimet e fundit në Ukrainë dhe në Rusi të dashurmish. Ai tha se inteligjenca perëndimore ka të ngjarë të jetë përdorur për sulmet ndaj Rusisë duke përdorur raketa amerikane. Inteligjenca perëndimore nuk është e domosdoshme, por shumë e dobishme sepse të lejon të jesh i saktë. Pasuritë e inteligjencës perëndimore mund të lokalizojnë forcat ruse dhe depot e municioneve, edhe nëse ato janë në lëvizje, automjetet ose kolonat e municioneve. Dhe ukrainasit nuk mund ta bëjnë këtë vetë, prandaj mund të marrin inteligjencë nga ne. Disa nga armët që përdorin ukrainasit përdorin teknologji perëndimore të dashurmiq, kështu që nuk kemi fshehur asgjë për këtë, ka pohuar ai. Sipas raportimeve të mëparshme, raketat sironin depon ushtarake në Harashev, që është më shumë se 160 kilometra në veri të Kurskut. Ky është lajmi në fakt që vjen sa i takon tensioneve të fundit mes Ukrainës dhe Rusisë. Por në fakt shqetësimi është amerikan, për lejen që i ka dhënë presidenti Biden pikërisht Ukrainës për të goditur Rusin me raketa amerikane. E vë situatën në një lup tjetër, tensioni është pa dyshim shumë më i lartë, miqtë dashur. Ndërkohë, Bideni përpara se të ikte, më falë se të ndërpreva, përpara se të ikte, duket sikur e përgatiti situatën ashtu siç ai dëshironte vet. Edhe po e çon botën në një tjetër drejtim. Tash se dima është Biden ky apo është i nati i Kamalës që humbi? Është tipi Kamala Botonin, Obamës edhe i Clintonit, edhe i ndonjërit që ne nuk ja përmendim emrin në Shqipëri. Jo, nuk është çudi as pak edhe kjo. Mendoni njerëz, mendoni se nuk i dihet. Ndërkohë një lajm që më pëlqen shumë. Greqia është paralizuar nga greva mbarkumtare, sindikatat kërkojnë paga dinjitoze. Dhe nuk kërkojnë paga duke ju lutur qeverisë, e kam këtu me sindikatat tona që janë kaq europiane, ndërsa europianët janë kaq kafsh për shembull. Një grevë mbarkumtare nga punonjësit e sektorit publik dhe privat do paralizojë Greqinë ditën e sotme pasi qeveria e Mitsotakisit vjet në presion të shtuar për të marrë me krizën e përkeqësuar të kostos së jetesës. Ata merren me gjëra të vogla, kosto jetese. Ky ne kemi zgjidhur to alla. Ne kemi problematika si të mos me buxhetin e ri 2025. Miqtë dashur, për tani vazhdojmë me telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Me shumë habir janë siç e konceptoj vet. Nuk ka shtet më diktatorial se sa Shqipëria. Shqipëria është ma kisa në rrimë në ndërodhës. Ata vetëm se kanë gjetur i mekanizm që përkëvejnin botën e mashtrojnë si puna ati palë më lyshit me ato trimat i mërditës. Kriminaliteti edhe poshtrimi idiotesk që pëndohë Shqipëri nuk kanë nëllur dhe në kohën e ndërodhës. Se vrasjet janë masive edhe s'pa kuptushme. Se atëherë edhe të vrishin, po kishtë një dosje. Ne s'ka dhe dosje pëse të vrasin. Pra daj, unë nuk e di si do verë kjo punë. Nuk e di. Ju përshëndes edhe një ditë marrë kaloshi. Gjithashtu zotri edhe për jo. Faleminderit, e falenderojmë zotrin, ndërkohë. Unë të flas pak për këto zgjidhjet në Kroaci, se paska zgjidhje Kroacia. Po folme pse? Pse do fleti për zgjidhjet në Kroaci? Pa do flas tani. Folme. Kroacia mban zgjedhjet presidenciale në 29 dhjetor të dashur miq, do thoya nëntor për pak. Kroacia do t'i mbajë zgjedhjet presidenciale me 29 dhjetor, ka thënë kryeministri Andrej Plenković të martën. Emri fituesit pritet të dihet vetëm pas një balotazhi 2 javë më vonë për tej datës së zgjedhjeve. Qeveria do ta zyrtarizojë datën të njëjtën, ka thënë kryeministri përpara gazetarëve. Presidenti aktual Zoran Milanović, për mandatin të cilit s'ka do në shkurt, synon një mandat të dytë dhe aktualisht prind në sondazhe. Kundërshtari i tij më i madh është kandidati i Partisë Konservatore në pushtet HDZ, Dragan Primorac, tregojnë sondazhet. Asnjëri nuk pritet të fitojë në raundin e parë sipas sondazheve dhe gjithçka pritet të finalizohet në raundin e dytë që mund të mbahet më 12 janar. Milanović i ka fituar zgjedhjet presidenciale në janar të vitit 2020 si kandidati i Partisë Kryesore Opozitare të Socialdemokratëve. Ndonë se ka quar për para politik të Kroacisë normale si demokraci liberale. Në vitet e fundit a i ka adoptuar retorik populiste. Presidenti 58 vjeçar ka dënuar qëndrimin e bashkimit e Europian për luftën e Rusis kundër Ukrajinës,
duke nxitur kryeministrin e shtetit që ta akuzoi atë për qëndrime proruse. Ndonëse pozita e presidentit është kryesisht ceremoniale, presidenti përfaqëson Kroacinë në skenën botërore, koordinon bashkë me qeverinë politikën e jashtme dhe është në krye të forcave të armatosura të dashurmiq. Një mesazh me 494 na thot, po kërkoni të bëni fatkeqësi, të bëni politik me fatkeqësinë, boll ndroni tem se është turp. Kuptohet, kemi të bëjmë me dikë që shkruan rregullisht gjëra të çuditshme, megjithatë duhet të them që kjo nuk është bësh politik, se ne nuk merremi me politik fatmirësisht. Por nuk e pam askënd të akuzonte Fevziun që kishte personin që e mori fëmijën në shkret dhe kishte 2 orë emision për atë çështje, dhe dëgjuam detajet më makabre dhe neveritshme të mundshme. Nuk pam asnjë mesazh të tillë të shpifur edhe mediokër tek asnjë nga emisionet që kishte prindër, familjar dhe gjithçka tjetër. Dhe mbi të gjitha thjesht po pyesim për rendin dhe sigurinë. Na fal nëse patronazhistëve i duket shqetësuese që ne të kërkojmë pak rend dhe pak siguri nga strukturat përgjithse, do përpiqemi mos të të mërzisim herë tjetër. Gjë më e ulët që mund të bëjmë është të politizojmë një çështje të tillë, një ngjarje të tillë që ka tronditur të madh dhe të vogël, zotria po zonjë se nuk e di se çfarë ishte. Por ne nuk jemi në atë nivel sa të trajtojmë në një rast të tillë. Por gjithashtu gjëja po aq më e neveritshme do të ishte mos flisnim për rendin dhe sigurinë në vendin tonë, po ti e di vetë se je më i zgjuar se ne. Askush nuk mban përgjegjësi, mafia vret si mban përgjegjësi. Është klasa politike që duhet rrëzuar, i ndjek për ditë, por nuk e ka dot telefonin. A vjen keq, numri është 069-2722-272. Pyetja shumë e drejtë thot, por ai pat mbrëm pushtetarët tan me gjithë atyre kritikave për buxhetin. Ata e votuan se nuk ju bëhet vend për popullin, vetëm për partinë dhe kryeministrin të mos i prishet gjak. Dakord. Mirëmëngjes, ngushëllim e familjes, si jemi 2 pensionist. 200.000 lek marrim të dy. Sa do na jap ky? 100 apo 150? E pa, aty e ka vënë vizën. Ai është kufiri, por do t'i merrni 2 herë. Mos u mërzisni, një herë tani, bonus përfundim. Po, po 150 apo 100? Edhe një herë, e po. Nuk e di, është çike pa qartë se e ka vënë të 200. Maksimumi 150 zbëri një 50.000 lekësh më pak e një 50.000 lekësh më shumë. Apo shtyen 4 vite me 50.000 lekësh. Ndallimi për jeta vdekje, situatë çfarë thonë Ola. Mirëmëngjes, përgjithsinë ka vetëm operativi i zonës, duhet shkarkuar nga detyra, nuk rrin krye detyrës, merren me marrë lek në cep, e vërtet është. Ndikur edhe këto ishin shumë në kontrol të territorit, po s'kemi që i bëjmë, tashi nuk janë ma ata burra. Mëngjesi syri fajn e ka ky shtet që ka gjunjëzuar këtë popull me vrasje, krime, vjedhje, droga. Ka mundësi kryeministri që nuk ka abgohen për të thënë një fjalë, këtu ka faj populli që duhet të tandezin të gjithë kupolën në shtetit. Në ushtrimi familje, zoti i rujtjerët. Ndërko, në shpi, këtu në vëndin tonë, e di se shkon, po se din si kthehesh. Është qeveria në qikëshu. Dakord, mirëmëngjes, për rastin e Martinit të ndjerë, përgjithsinë e mban trupi pedagogjik i shkollës, pasi ishin në dijenit të sherrit dhe nuk njoftuan familjarët dhe do ishte parandaluar tragedia. Apo ka pasur? Në fakt, mesa kemi dëgjuar, Flave, ky sherr ka nisur që ditën e premte, por ka arritur të mbyllet, mesa kemi kuptuar dhe dëgjuar, sepse në rast të tilla ndonjëherë është e vështirë që të marrësh edhe informacione të sakta, por nëse gjithë secili do të kishte bërë detyrën e vet ashtu siç duhet, kjo ngjarje mund të ishte parandaluar dhe këtë e them me gojën plot. Është një i gjatë që i ka të gjitha fajet, okay, mirëmëngjes, përgjithësi mban ai që vrau. Tallava janë gjithë tjerët, mësues, psikolog, oficer sigurie, edhe prindrit e vrasësit. Dakord, Viktori na thot me pak fjalë, fajin e ka populli që nuk bën një revolucion kundër këtyre. Dhe po të shikosh biografinë e qeveritarëve, të gjithë janë fëmijë të bllokmenëve që kishte diktatori Hoxha rreth vetes. E vërtet është për rilindje prapë, se kuptuat, rilindje ajo, atë nuk kuptonte, jo se do ishin me mbjemër frashëri. Sa mbjemër atje. Po të shkon mendja. Çao syrin, ngushëllim e familjes për djalin 14 vjeçar që ndroi jetë, kush mban përgjegjësi për rendin Taulanti apo ai Hoxha? Kush? Kta kanë lënë rendin duart e krimit, kta fusin ilaçet nga Bangladeshi. Kjo qeveri duhet shkul nga rrënjët. E vërtet është i fusin çik nga Bangladeshi ilaçet, po s'kemi ç'i bëjmë tashi se. Edhe ai Bangladeshi punon mirë, punon pastër. Me aspirin e Bangladeshit, jo vetëm të kalon dhimbja kokës, po bën edhe më i nxirr. Kështu sikur ke bërë plazh. Fillon e rrësohesh. E rrësohesh. Imagjino si mund të bëhem unë. Bësh, u po të. Mirë si piu këtë aspirin atë. Jo, përdorim Maxi Xhezikun, kështu që zotit kemi shpëtuar. Përshëndetje Ola dhe Flavë, përgjithësi për rendin publik do të mbajnë strukturat shtetërore, siç është policia plus dhe prindërit që t'ia kontrollojnë çantën e shkollës, se t'ia heqin rrjetet sociale se po shkatron fëmijët. Edhe ca këngë, po ca këngë me dhunë. Ca këngë me
me drogë kështu se janë bër, janë të lezetshme. Apo këngët i kemi ne spektakolare. Këta këngëtarë na tregojnë dhe këtë votojmë, se marrin vesh nga vota, janë të lezetshëm shumë. Vazhdo me telefonat. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më serdhë. Desha të bëj një koment vogël, do më ditë si kush merret në politikë, ai stacioni aty të që ju bëni vëreti juve. Të kaj se sot të bugër ajë. Kë kam? Që del, bë një reklamë të deli pejle të thotë, unë dita thotë gjithë dorë më gojë. E ke parasysht jo. Që edukatë e dhe? Jo, më... E, është taj stacion, unë sa jatë e mërinë, po... Po, në tregove reklamën edhe nga të smove stomaku dhe të ndrejnë me këtë reklamën. E që unë si problem ju, nuk e di, po, po të deshe të arrestacioni e jetë i herë, vëjtë më nuk dhe i herë morë. Se di, ma thuj, për kë ke për reportën? A ka një edukatë, Top Channel dhe Top Golja, që janë të dëmuk televizionës. Top Channel, se di se kam ide. Po, po, e je, Top Golja, që e Top Golja si vi hesha bojo. Ne, kuptoj. Po, po. E jenë të pejla të që dalin aty, edhe këta pejla dhe amas, që bëjnë, a ka ne? A ka ne i këshu këto, ne i regullin të atyre... Po, ja ta themu për shëmull. Dhe ta gjenë, ne të nashpegën të shi, që edukatër je për shkolla? Ja më ta themun. Gjoba e fundit, po. Gjoba e fundit që ka vënë Ama është ndaj këtij emisioni dhe ndaj këtij personi. Po jo nuk e keni dhënë ju atë. E di më po gjobën ma ka vënë muaj. Mund të cilë letrat, Ama na ka vënë një alamet gjobë, mua personalisht, për sjellit pa hishme dhe shëmbull të keqë. Po, pse ishte hishme kjo, dhe bëj je vje herë. Ore, unë të ashim, nuk e di që bëjnë të tjerët, se nuk i shofë se jam gajtë. Ti ku shkon, ka ishi pa edukatë, që bëjnë të sjellit. E e stacionet, e sa dy stacionet a japin. Dakord, dakord, e falenderojmë të trinë. Ore, që është e vërtet. E me jo po thotë vërtetën, vërtet nuk po gjenë. Kemi marrë një gjopë për sjellje dhe shëmbull të keq, dhe kemi nxitur ne dhunë. Po si, ti ora, ti po si guxon, po unë jam e para. Po gjopën e marr unë, s'ka problem. Përshëndetje, mendoj se duhet të organizohet një protestë për Saliajin, se është dënuar padrejtisht dhe PD-ja ka detyrim dhe e kanë bërë, e kanë bërë. Ndërkohë, mirëmëngjes. Flavio, me të ndruar pushtetit duhet të hiqen pronat që kanë marrë bregdet simpatizantët e PS-s që i ka bërë investitor strategjik. Ndërkohë dhe mirë atje që kanë marrë prona shtetërore në bregdet. Prandaj PD-ja duhet të kompensojë shpronar dhe të krijojë klasën e vetë se kanë pronat e tyre. Vetëm unë që po të shkruaj kam 100 hektar për kompensim, që janë ndarë me nenin 7501. Dhe peshku shqelbur nga koka. Kur ti marrësh ato 100 hektarët? Na njoftot të aplikojmë. Ta aplikojmë në tirët për ato tonat. Mirëmëngjes, kush do të marrë përgjegjësi është e trisht çfarë ndodh si në shkolla ashtu në jetën përditshme, krime, krime pafund. Kjo është përgjegjësia e legjislativit dhe pastaj ekzekutivit. Një zinxhir përgjegjësisht që ka shumë aktor nga drejtësia deri tek familja së bashku. Ndërkohë, patronazhistët të krijojnë dhe këta të PD-s. Por këta janë larg bazës. A duhet të ketë PD-ja patronazhistët e vet, po thua. Po është edhe me stil ajo punë tash. PD-n opozita. E djatha e shef ndryshe botën. Këta e shofin ndryshe. Është është e këtë vështrime. E shofin ndryshe si merën dhe si mbajt pushteti. Ta u bala ngeri të postun rrede sociale formacionin e komtarës. Vetëm formacionin e Ramës nuk e poston se gjysmën e ekipit e ka në burg. E mbani mend kur luante futboll me Tahiri dhe Ametaj? Sa e këndshme ishte kjo. Ka një foto, ka një foto të bugat a kështu. Dhe gjim që ka të foton kur luani futboll këta. Se sigurisht po të kishim një regjit hajri do e kishte gjetur, po, po tani, nuk e kemi. Ola, që ti gjen atë? E do një lajmë ti. Jo, unë nuk është se do ta përcjell të gjithë lajmin, do të përcjell vetëm titullin e lajmit që flet për 5 zakone koreane për një jetë më të lumtur, meqense po flasim. Po përfunduam. Po flasim prej kohësh. Jo, unë thash që nuk do ta përcjell, por të gjithë ju që doni të kuptoni më shumë se si jetojnë koreanët të lumtur dhe se çfarë i bën ata të lumtur, ndoshta për të mësuar, pse jo. Koreano veriu. Për të pasur edhe kam përshtypjen ajo duhet të jetë. Lumtur shumë ata. Futoni tek suri.net, e keni të gjithë lajmin aty dhe mund të lexoni lehtësisht atë dhe çfarë do tjetër për të qenë të informuar mbi zhvillimet më të fundit në vend, por jo vetëm. Ne vazhdojmë me telefonat, alo mirëmëngjes. Alo mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni zotëri. Jo, do të them tani do të them shumë short. Jepi. Ka qenë edhe piktori gjerman, ka qenë edhe deri, ka qenë edhe piktore dhe ai. E di gjithë mune, ja, i lejë ka qenë pejtër këto, a shumë bështë si me që kërvinistri njëri, dhe të rinjë njëri. A ka bështë si, po kështë në të popli, por,
Në tërë popri fort, kjo dhe thot me datën kur të tjene ta zhjevet në pranver, duhet aty ashtë puna tjene, aty ashtë ajo menqyria e popri. Kur që në zhjevet ata, mos i shkala do të dhëtit, e kanë marrë men të popri, mos i shkala do të dhëtit. E kanë marrë, ju falem për e shumë. Dakor. Këtë mbarë, zotre. Mirëmëngjes, si është e mundur që kryeministri erdhi folje u tall në parlamentin duke thënë opozitës se ju s'keni punuar dhe i ditë punë, ky që ka punuar shumë që vjen një herë në 6 muaj në parlament orë me këtë tallet ky. Dhe ky është i pashëmbullt në botë. Ju përshëndes, më tash shkon rrallë, po është eficient, se kalon njerëzit e vet aty. Propozojnë që çdo shkollë të vihet një aparat, nuk më vjen emri që kontrollon deputetët, a detektore ke fjalën. Alamet shkolle do ishte pastaj. Ndërkohë, mirëmëngjes, Odial, kjo reklama pornografike është për një pije energjike. Ah, okay. Nuk e kam parë, por siç thash, dyshoj që ama të ketë marr masa, po ndaj kafe shjetën në syri televizion ka marr mas. Po jemi se ne jemi të pa edukat fare. Ky kryeministër nuk ka opozitë, PD-ja është pak larg bazës, thot. Dakord. Nga unë qa pret që të zgjidhë në lidhje me këtë qështje? Ja, ti si është për cilë. Ta për cilë, ta për cilë. Ti e për cilë dhe për cilë dhe unë i tjetër. Për cilë me ola, për cilë. Pas vrasjes së 14 vjeçarit të dashur miq, ekspertët kanë ngritur alarmin për reformë të thellë në shkollë. Vrasja tragjike e një 14 vjeçari të hënë në Tiranë, në rrugicën para shkollës 9 vjeçare Fanoli dhe plagosja një tjetri nga një bashkëmoshatar ka shkaktuar reagime të shumta në rrjetet sociale dhe në sallën e parlamentit. Ata u sulmuan me thik pas mësimit nga të paktën një bashkëmoshatar i cili u arrestua nga policia pas ngjarjes, motivet e të cilës mbeten ende të paqarta. Do të ndalem pak tek ekspertët e arsimit të dashur miq, të cilët kanë reaguar për sigurinë në shkolla, për vrasjen e fëmijës, që si pas tyre është një këmban alarmi, që kërkon në reagim të menjëhershëm dhe reforma të thella në sistemin arsimor dhe në shkolla, është një thirrje e fortë për sistemin arsimor, i tha Birn Ilir Gedeshi, drejtori i Qendrës për Studime Ekonomike dhe Sociale. Dhuna e kudo ndodhur, shkolla konsiderohet një mjedis i sigurt dhe i monitoruar, por mungesa e vëmendjes për vite me radhë dhe rënja e cilësisë së saj, siç provohet nga testimet PISA, ka sjellë një mori problemesh. Të dhënat e raportuara nga Ministria e Arsimit tregojnë se vetëm gjatë vitit shkollor 2022-2023 u raportuan 796 raste të dhunës fizike, 912 raste të dhunës psikologjike dhe 954 raste të bullizmit në shkolla. Janë raste pa fund, në fakt. Pa fund, pa fund. Ndërko, mirë mëgjes, respekt për ju, dëgjova dje, Erjon Velijen, që shante deputetet, kam përshtypjen e ka për këshilltarët bashkiak, duke i thënë turp të keni që nuk votoni për disa propozimet socialistëve. Po a ka më turp që ai del akoma në televizor dhe flet tamam si ajo historia e Ajdutit që ndiqte prem për ta vjedhur dhe kur gjeti momentin i futi dorën në xhep. Por a i s'kisht asë një lek. Personi e kapi dhe i tha, turp të kesh që vjedh. Hajduti i tha, turp të kesh ti që s'pas ka si lek në gjep. Si ke guxime dhe dela koma, si ka guxime a i dhe dela koma, duhet në zjerë nga bashkia. Për të gjelur tek batuta, ne turp kemi, po. Nuk e se duham të kemi turp. Turp kemi, po lek jo. Me qëra fjallat e Erjon Velia, të Sajmir Tahiri, atë foton e kemi. Është vërtet kjo fotoja apo është? Jo, jo, nuk është inteligjenca artificiale. Është thjesht foto. Po të kalosh pak nga e djatha e foto, urdhëro, e shef njërin aty në cep? Tani ky Tahiri është ky? Po e një afare, se që nga... Po mbrapa Shalci, parë se të mbil të flokët. Tani, Tahiri, Shalci pas, Veliaj, zotëria... Ky është Besnik Bare. Okej. E që një deputet i famë shumë, pa shumë karrierë, po... E, sa nuk po e një, andaj, se kemi deputet plot, ne po nuk i njohim. Në banin për të urtë këtë dhe për colën, ja urdhëro, ekipi komtar, ekipi që po fliste e zëtëria, Ametaj, Quqi, kështë e zëvëndës ministri. Ametaj që nga në cep fare. Po, po, duke që ishte për largim. Klosi, po, ja, gjithë. Klosi është në cep. Yje dhe sulme, nga këta. Sa ka ndryshuar ta hiri që atëherë, po, po, ka kokjo. Dojet nga koha e aliancës e mandatit parkës. Po, po, ka kokjo foto, se edhe Ben Ahmetaj nuk ka qënë kështu. Jo, jo, ka qënë më zvicerian. Edhe Blendi Klosi nga nga tjetër. Quqi pas ka ngellur po i njëjti, po. Quqi ka një sekret që do ketë ngellur po i njëjti.
Nëse është ndonjë nga ato të hidhurat e tua, lëre mos të thuaj fare. Po një mesazh na thot, mendoj se këtë herë përgjithsinë do e mbaj prapë Alqi Blaku me Lefter Kokën. Super ironik. Jo, vazhdojmë me Andi Labutin, miqtë dashur. Njerëzit me frikë. Atë, zotri, më thoni edhe një herë, kush duhet të mbaj përgjithësi për rendin për këto gjëra që po ngjasin? Shteti. Shteti e ka. Duhet të mbaj përgjithësi, po apo mban, apo mban përgjithësi? Jo, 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 nuk mban përgjithësi fare shteti. Shteti i kalon kështu. Ti i tjetri me thikë në mbres, e ta vrasin në shkollë, torp, torp, kush a mban? Si e pritet juve këtë lajmë, kur e morët vesh? Unë ma di keqë, pra dhe se qëtë shumë i vetëm. Dhe i tjetër dhe i rrithë dhe i ti merë i keqë. Të vritet njerë ju dhe shu, torp. Turp. Ndo një mesaj keni për të dhënë? Mesaj kam ta, ti të shtoj policin. Të shtoj policin në për shkolla. Në për shkolla të shtoj policin. E ti kontrollojnë, mos majnë thika me vete. Një faleminderit. Hajde. Dakor të Labutit, shoqë, që edhe ti ke një situatë kështu, një qasje emotive ndaj kësaj ngjarje. Ndërkohë, ne do të rishihemi pas pak miqdashur edhe me Andi Labutin, por edhe me njëri tjetrin. Po, sepse do të kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, dashur miq, të marrim pak vetë.